Ky është një vend me probleme. Duhet këtë hall i shkreti. Kemi një Shqipëri që është e barabartë me një fshat kines. Çfarë fut kot edhe ky? Do ke një ministër të jashtëm që bën performancën i mësues i fshatin. Mos më për keq, se më ndër ju është mësues jeni. Cili mund të ishte maksimumi portieri një hoteli me 3 yje në Tiranë, delsi na shkon si ministri jashtëm. Thotë që je kështu si koti, si trap, nuk ndjesh qime nga qulli. Sot kemi klasë politike të pakontrollueshme. Me gjithë ta në punë si të Ronxho Bonxho. Ka një voqe në kapitole. Kjo është tragedia që po jetojmë. Po u çmenda fare. Me këta të huaj që kemi rreth e qarë, që janë bërë pjesë e folklorit, në trajtojnë si kur të ishim indian. Ah, tani e deprove.